Nie chcesz się kłuć, ja nie chcesz się łamić mi na ratunek kolkoj pa, bez respektu da szuli. Kastriotusha dhe solisti ansamblit popullor Aranit Hoxha mbajnë opera, recitalin Lulet e Pranverës. Me orkestrën, solistët, grupin e valeve dhe grupin koral të ansamblit kombëtar të këngëve dhe valeve popullore, koncerti kushtohet dashurisë për gruan dhe sakrificave të saj. Këngët më të bukura popullore buçasin në TKOB edhe me solistët e ansamblit Lek Pecnikaj, Malvina Likaj, Raimond Klogjeri, Adila Bezhani dhe Irini Nikola. Programi artistik përfshin këngë nga të gjitha trevat e Shqipërisë, nga shkodrat e Elbasanit, Tirana e Librazhdi, Palën Mënjan, Vallën Çame e këngët polifonike.